Do të shkojmë në këto momente në Elbasan, na pret gazetarja Bruna Kërçyku për të na dhënë informacione në lidhje me atë çka ka ndodhur sot në orët e para të mëngjesit ku ka humbur jetën Kristi Balukja gjatë tentativës për të vënë tritol tek makina e atij që e kishte konsideruar si objektiv për të marrë jetën. Përshëndetje Bruna. Ju përshëndes, në fakt të ngjarje e rëndë ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit të sot, më shumë se një tentativë për të marrë jetën pronarit të mjetit Renato Çepa është një kërcënim, pasi vendosja në orët e para të mëngjesit përbën më shumë një kërcënim për jetën e 40 vjeçarit, por ndërkohë aksidentalisht 25 vjeçarit Kristi Balukja i ka plasur lënda plase në duar e përpasoi ka marrë plagë të rënda duke gjetur vdekjen më pas në spital. Policia thotë se bëhet fjalë për një konflikt të mëhershëm mes dy personave për motive të dobta, ndërkohë që së bashku me prokurorin po vijojnë hetimet për zbardhjen e plot të ngjarjes. Ngjarja e rënd ndodhi në lagjën Shokoll të Elbasanit, siç u thash në orën 4 të mëngjesit në një zonë të banuar, çka ka shkaktuar panik edhe tek banorët të asaj lagje. Policia ende nuk ka bërë me dije nëse personat kanë pasur precedent të mëparshëm kriminal, megjithatë po hetohet në pista të mundshme edhe në drejtime të tjera, pra përpos konfliktit për motive të dobta, siç ka bërë me dije policia e Elbasanit. Është dashur, janë dashur analizat për identifikimin e 25 vjeçarit i cili nuk ka pasur dokumente identifikimi me vete në momentin që ka ndodhur ngjarja. Janë kryer analizat nga ekspertët mjekologjor për të bërë më pas të mundur identifikimin e tij. Kristi Balukja, 25 vjeç, gjeti vdekje në spitalin e Elbasanit, pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve nuk mundi të mbijetojë dhe identifikimi i tij ka qenë i vështirë edhe për shkak të plagëve të mëdha të marra në pjesët e fytyrës. Unë të falenderoj shumë për të gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit për lidhjen Bruna. Dhe në këto momente do të shkojmë në selin e Partisë Lirisë, atje na pret sekretari për çështjet e sigurisë zoti Faik Basha, gjithashtu në një lidhje direkte do të kemë edhe kolegun tim Aldit Rada. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, mirë se u gjena. Siç ka ndodhur tashmë prej 8 ditësh, Ilir Meta dhe arrestimi i tij janë tashmë kryefjala në të gjitha mediat shqiptare dhe jo vetëm, madje Jehon ka bërë lajmi edhe në mediat ndërkombëtare. Dje kemi parë një postim të gjatë, një reagim, le të themi të ashpër të zotit Meta në rrjetet sociale, sigurisht që ishte i pritshëm deri diku, por fakti që është komentuar më shumë është pikërisht sulmi që ka bërë ndaj ish bashkëshortes së tij, zonjës Monika Kryemadhi. Zoti Basha, do doja një koment. Po, shiko, a ishte një mesazh, një sqarim për gjithë opinionin publik, për gjithë qytetarët dhe për gjithë simpatizantët, pasi kemi të bëjmë me një institucion që nga institucioni i drejtësisë na u kthye në institucionin e padrejtësisë dhe në vegël të një regjimi i cili po shkon drejt një regjimi totalitar. Unë e kam lexuar pak më ndryshe, e kam lexuar më shumë si shpjegim dhe si dhënje e disa fakteve dhe prova nga zoti Meta pas një hetimi 20 që është kryer mbi të 20 vjeçar dhe një proces hetimi 6 vjeçar, nuk arriti prokuroria e Ramës, nuk arriti dot të gjej asnjë fakt, asnjë provë që ta lidhi zoti Meta me veprat korruptive apo me shpërdorim detyra, apo me akuzat që ajo është tentuar të manipuloj dhe të bashkangjis disa thashe theme. Ajo që zoti Meta kishte theksuar më shumë përveç situatës ekstreme ku është kapur drejtësia në vend, është edhe fakti që zoti Meta në akuzën që është manipuluar nga ana e kësaj spakut, skapit partisë, është 15.000 euro për të cilën akuzohet Meta, për të cilën ai ka thënë dhe është sqaruar jashtëzakonisht qartë për këdo, që nuk ka asnjë lloj dienie dhe nuk ka asnjë lloj përgjegjësie nëse ka apo s'ka lidhje me këto 15.000 euro, se si janë menaxhuar dhe se si janë deklaruar. Flet për një pabesi nga ana e bashkëshortes së tij. Shikon, zoti Meta ka bërë qartë
gjithmonë dhe ka thënë që po dhe Monika ka thënë që Meta nuk ka patur kur dieni për mënyrën se si është menaxhuar dhe se si ka funksionuar buxheti familjar. Po. Ne jemi të vetëdijshëm që njerëz publik, njerëz me pozicione të ndryshme, ne që kemi një nivel shumë herë më të ulët në drejtim edhe në menaxhim se sa zoti Meta, e kemi jashtëzakonisht pamundur të merremi me financat dhe të merremi me gjithë ato nevoja që ka familja dhe fëmijët edhe të menaxhojë gjitha. Kështu që Meta nuk është marrë kur me këto probleme dhe ajo Monika ka qenë ajo e cila i ka trajtuar dhe i ka menaxhuar fondet dhe ajo që Spaku thot është 15.000 euro. Pra, okay. Do kaloj pak te Arditi, zoti Basha dhe më pas do ju rikthehem. Zoti Rada, si i keni parë këto deklarata të zotit Meta, duke marrë parasysh edhe mendsinë shqiptare, që zakonisht edhe kur ndodh diçka në familje, garkesat më të mëdha i merr përsipër burrin, ndërkohë që nuk është ky rasti. Po praktikisht mesazhi i Ilir Metës, unë nuk e kuptoj se ku zoti Faiki shef provat dhe faktet tek një status Facebooku, por është pretendimi i tij dhe është pjesë fabulës që ai ka krijuar prej kohësh që në momentin kur krijoi atë krisjen publike me të shoqen për djegjen e mandateve, ashtu më pas edhe me divorcin. Pra, është pjesë e fabulës para përgatitur pikërisht për një moment të tillë. Sa i përket shpenzimeve, unë mendoj që është e pafalshme nëse është kështu siç thon. Pra, nëse Ilir Meta nuk ka pasur dieni për financat e shtëpisë, sepse në rastin kur zonja Kryemadhi pretendon se ka tentuar të blejë një vilë me fqinjë ambasadorin grek etj., zoti Meta është treguar shumë e kujdesshëm, pra e ka penguar këtë blerje për hir të përfshirjes tim politik. Po sepse e ka mësuar rastësisht këtë fakt. Atë, pra, dakor. Me ambasadorin. Pra, një figurë lartë publike duhet jetë në dieni të shpenzimeve të familjes Tibra, sepse ja, vjen dita që kompromentohet e gjitha. Kompromentohet e gjithë familja dhe dyshimet pastaj janë më bindse se sa ato statuset e Facebookut. Në këtë kuptim, unë mendoj që unë personalisht besoj që nuk është kështu pra si që pretendohet publikisht. Ilir Meta ka pasur dieni për financat, kjo është një pretendim që do të vinë funksion kauzës që ai pretendon të ngrej edhe pastrimit figurës ti, por ne duhet kemi parasysh diçka, që shpenzimet familjare të tyre. A mendon që ka patur dieni apo ke fakte edhe prova që e lidhë të sepse... Kështu mendon dhe Spaku, që mendon Spaku që ka kryer vepër penale, po ka fakte prova. Dakor, nëse gruaja lëviz qindra mijëra euro dhe burri nuk ka dieni, pastaj ky burri nuk është më as për drejtuar shtetin, jo më drejtoj familjen e tij. Tani të lutem sepse nuk e kam dëgjuar. Duhet të heqim dorë nga ato gjykimet fshatareske, po ta them kështu se ç'është ky gjykim kështu më. Po ti fol me fakte me prova se ti nuk mund të bësh të lloj gjykimesh kështu. Ja pra këto janë provat, zotëria nuk di gjë që e shoqja ka lëvizur 1 milion euro, tash si e do provën ti, e pra thonë ato të dy nuk e them. Po mirë pra, se kushta që e ka bler shpinë, more, kushta që e gjiru para, kushta që është dhe vila, ku janë provat që kjo transakcion është kryer, e kupton që kemi të bëjmë me thashe themi, është bërë një biset, po pse tiske, bërë në herë biset, po unë kam bërë biset për tase dhe, po jo, unë me mund të duash kemë dhe avion sot orë, e bërë një biset tjilë, se si mund të takim një avion privat. Po kjo së të që unë kam avion privat dhe avion kemë. Jetën këshu bërë një biset me 700.000 euro dhe ishte një biset rastësore me të ndjerin dritan priftit. Ashtë i të lutëm të ambaroj. Se kam një gjukata ato, të shi, po që se ti, oke besim të gjukata, po s'ke. Për biseta për para, jo detyrimisht pra, sepse duhet i ndajmë veprat për cilat akuzohet, jo detyrimisht, këto para janë produkt i korrupsionit. Pra, unë jam shumë dakord që kemi të bëjmë me shifrat të mëdha, që në kanë dhe në nivel bisede mbi gjitha, ndërkoj që Spaku thot se kemi prova që një zonjë me një pension 8.300 lek depoziton bank 350.000 euro krejt papritur, por problemi është që ka dhe prona, janë marrë dhe me biznes, njerëzit familjarë
janë të lirë të veprojnë, nuk si që ka kjo punë, pse familjarët e kanë të ndaluar të merë me diçka tjetër? Këto gjëra tani mund t'i thoni partisë tuaj e opozitës e nuk e di se çfarë. Po unë ja them kujdumër se më lehet me doktoratin. Unë si gazetar nuk e konceptoj dot në Shqipëri që një grua merret me biznes dhe prodhon këtë lloj pasurie kesh, ndërkohë që Shqipëria ka qindra mijëra biznesmen të tjerë që se kanë prodhuar këtë lloj pasurie, jo në 5 vjet, në 4 vjet, në 10 vjet, po as në 30 vjet. Tani unë po them këtë tjetrën pra, që problemi është këto para jo detyrimisht janë pasoj e akteve korruptive. Akuzat janë 3 dhe një ndër to është edhe pastrimi i parave apo fsheja e pasurisë. Në këtë kuptim, ato nuk janë kujdesur që pasurinë e depozituar, të krijuar, financimet e gjitha me radh ti fshehin apo ti justifikojnë, më sakt që themi korrekt, ti justifikojnë në mënyrën e duhur. Dhe këtu çalon pretendimi i familjes Meta me drejtësim, mendoj unë. Po, zoti Basha. Për të mbetur te letra, po. Shiko, problemi është se gjithë diskutimi, gjithë situata ngrihet mbi fashe teme dhe unë nuk i vë fare edhe gazetarit, sepse kur prokuroria e posaçme vazhdon dhe vepron me këtë lloj formash që mundohet të ngrejë akuza mbi bazën e fashe temeve dhe nuk ka gjetur asnjë provë, asnjë fakt, t'ia serviri qoftë ata akuzuar të hetuarit, por qoftë dhe publikut për të justifikuar së paktën veprimin që ka bërë, qoftë dhe arrestimin e dhunshëm që bëri të një ish zyrtari të lartë të shtetit shqiptar apo një kryetari të një partie politike në vend, kur jemi vetëm 6-7 muaj përpara zgjedhjeve të 2025-s, për të justifikuar se si dhe në çfarë mënyrë po e sulmon opozitën në Shqipëri, pasi të dy kryetarët e partive opozitare janë. Zoti Basha, mund të kalojmë pak konkretisht tek pikat që kanë ngjall një lloj kurioziteti edhe tek publiku. Në reagimin e tij, zoti Meta thotë: "Më duhet të sqaroj se kjo ka ardhur për shkak të garancive të pavërteta nga ish bashkëshortja ime, se çdo gjë ishte paguar e deklaruar sipas ligjit." Kjo është e para ku përmendet. Më pas thotë: Adrian Shaku dhe kam qenë në dieni të përfitimeve nga ish bashkëshortja ime. Më pas thot, akoma më i turpshëm është konkluzioni se unë kam përfituar nga kartat që ish bashkëshortja ime pas ka marrë dhe përdorur nga Adrian Shaku, gjë që s'do ta kisha lejuar kur. Dhe më pas vijon me një akuzë edhe më të rëndë, ku thuhet bashkëpunëtorët e tyre, pra, po lexoj të plot që se ndoshta publiku nuk është në dieni. Si përfundim për sot, e gjithë fletrufeja e SPAK-ut kundër meje është justifikim për të realizuar akte e rëmbimit dhe izolimit të thellë politik me qëllim që në koordinim me Edi Ramën, Erjo Melin Shish dhe bashkëpunëtorët e tyre të infiltruar në Partinë e Lirisë. Për këtë ka fjalën zoti Meta. Tani, në radhë parë të ti marrim me radhë. Për sa i përket shpenzimeve dhe të gjithë deklarimeve që janë bërë në institucionet përkatëse për shpenzimet e familjes, dhe janë, zoti Meta ka pas, Monika është marrë dhe ajo bashkë me noterën dhe kanë bërë të gjithë menaxhimin dhe gjithë deklaratat. Dhe për këtë, Meta ka thënë që unë e kam me mirë besim, që ajo është marrë dhe ajo i ka deklaruar gjitha, dhe unë tani nuk di se çfarë mund këtë lënë pa deklaruar, çfarë mund mos këtë lënë pa deklaruar. Njëtë një gjë e ka thënë dhe Monika, besoj publikisht, dhe kjo është e vetë nga provë, që edhe nëse ka problematika në rreth deklarimit të gjithë shpenzimeve, Monika e ka deklaruar vetë që është ajo e cila e ka marrë dhe është menaxhuar me këtë. Për sa i përket përdorimit të kartave që mund të jenë dhënë nga një biznesmen që jeton në Amerikë, shqiptar amerikan, zoti Meta thot me drejtë që unë as nuk kam dieni nëse ekziston ky fakt. Por edhe nëse ky fakt ekziston, unë nuk kam asnjë lloj dienie se çfarë mund të ketë bërë, sepse ajo ma përgjegjësi vet në prindri apo i njëri madhore në familje ma përgjegjësi për nëse nuk do të ishin në proces, nëse nuk do të ishin në proces divorci, ndjes. Nëse nuk do të ishin në proces divorci, do t'i bënte zoti Meta këto deklarata?
Që zoti Meta ka qenë transparent për sa i përket detyrave që ka kryer, ka qenë këngulës për zbatimin e rregullave të ligjit e këtij institucioneve shqiptare. E ka patur në kryefjalën e tij, faktun me sa e njoh unë, ai është një këngulës i jashtëzakonshëm që çdo gjë të menaxhohet dhe të kontrollohet mbaz ligjeve të Shqipërisë. Dhe kjo është kërkesë që ai e ka kërkuar vazhdimisht edhe në institucione edhe në parti po edhe në ato detyra që ka mbajtur. Dhe ai nuk e ka dhënë. Ja, ta mbaroj zoti Basha që mos krijohet kakofoni se nuk ju kuptoj. Po zoti Basha. Ai nuk është përgjegjës nëse dikush nuk ka vepruar në zbatim të ligjeve të këtij vendi. Pra gjithë secili, po ne kemi zotin Rama që i merr deputetët, i merr ministrat, i merr drejtorat e përgjithshëm, i bën, i motivon, i mbron kur shkojnë përpara ligjit dhe në fund kur dalin fajtor thotë që gjithë secili ka përgjegjësi, ma përgjegjësi personale. Pra, nuk mund ta ngarkojmë ne një njerëz me përgjegjësi pse dikush mund të ketë gabuar apo mund të ketë shkelur ligjin. Pra, do megjithatë ne jemi në kuadrin që e këtyre provave dhe nuk kemi asnjë fakt që këto janë prova të cilët lidhen patjetër se do jetë një proces i gjatë, hetimi vazhdon zoti Basha. Ardit, po, mund të ndryshosh. Po, unë nuk e kuptoj këtë pjesën se si Ilir Meta është i gatshëm të gjykohet mbi ligjet e këtij vendi kur është politikani që ka artikuluar mesazhet më të ashpra kundër ligjeve të vendit, kundër reformës drejtësisë, kundër organeve drejtësisë dhe kundër prokurorëve konkret. Kështu që në këtë pikë unë besoj se reformën drejtësi e kanë votuar të gjithë, është votuar me 140 vota. Ja, ky është gabimi që bëjnë analistët, gazetarët, gjithë ato të cilët i shërbejnë regjimit. Ja, ky është gabimi i vetëm. Zoti Fajklut, sepse ky është gabim dhe ky, domethënë këto janë gjuhët e dala nga selia e krimit, nga selia e Partisë Socialiste. Faleminderit. Tani të vazhdoj sepse sinqerisht kam një respekt shumë të madh për ju si individ, sidomos kur shfaqeni në studio si ekspert i sigurisë. Për tani pjesën politike nuk më takon mua të përplasem me juve. Unë po flas për atë që kam parë dhe që di. Dhe që të dilin dhe të thoni se Ilir Meta është personi që është angazhuar personalisht, votohet reforma drejtësi, është kujdesur e tjerë e tjerë, këtë nuk duhet ta bëni. Për arsyen e vetme sepse shqiptarët nuk kanë memorie peshku, o zotri. Domethënë, ne e dim shumë mirë se si u votua reforma, ne e dim shumë mirë mesazhin që erdhi gjithë deputetëve, 140 deputetëve, përfshirë dhe Ilir Metën celular nga ambasada amerikane pak orë para se të votojë reforma, dhe e dim se si u bë me pahir, edhe e dim se si Romana Vlautini me Donald Lund 6 orë brodhën 40 herë nga PS-ja, te LSI-ja, te PD-ja, te Kuvendi e tjerë e tjerë. I shmangini këto heroizma, sepse ja u thash që nuk ju shërbejnë as politikisht. Për ju keni një problem tani, ju keni dy liderët e opozitës si që i quani ju në arrest. Unë personalisht kam këndvështrim komplet tjetër për opozitën, pra unë nuk mund t'i quaj as lider opozite, sepse nuk shof opozit aktive. Unë në këto protestat që tret PD-ja për shembull, unë nuk e shof Partinë e Lirisë prezente. Unë shof Ilir Metën me 3 miq të tij që e kap kamerat 2 minuta dhe pastaj kur këto tjerët fillojnë bën xhiron rreth e qark Tiranës, nuk shof më as flamur LSI, as personazhet LSI-s. Ju duhet qartësoni rreth parë marrëdhëniet tuaja me Partinë Demokratike si koalicion, që është dhe koalicion jo i natyrshëm mbi të gjitha, po megjithatë është zgjedhja juaj politike, është e drejta juaj të vendosni dhe pastaj të mbani dhe kostot e gjitha me radhë. Ju duhet të përgjigjeni. Pse Partia Demokratike heshti 5 ditë nga arrestimi i Ilir Metës? Pse nuk pati një deklaratë politike, një deklaratë publike? Pse nuk pati 5 vajtën protestuan në Strasburg se përmendi njëri Ilir Metën fare në deklaratat e tyre si të arrestuar politike të gjitha me radhë? Pra, duhet filloni dhe t'i peshoni gjërat. Duhet kuptoni dhe duhet andani kauzën Ilir Metës nga kauza e Sali Berishës. Nuk duhet dilni dhe ta mbroni dhe të krijoni përshtypjen sikur këtu po goditet leadershipi opozitar. Jo zotri, Sali Berishës i kanë ardhur letrat nga Amerika. Ilir Metës ja kanë bërë letrat këtu. Drejtësia shqiptare, kjo drejtësia e mirë e keqe sidoqoftë. Dhe nëse ju akuzoni për manipulime provash, për deklarata, për dosje të qepur nga selia e Partisë Socialiste gjitha me radh, atëherë ju duhet kuptoni që i bëni një favor shumë të madhe Edi Ramës. Është alfan politik, mos i japësh kredite kundërshtarit aq më tepër raport me drejtësinë. Ju duhet ta dini shumë mirë që njerëzit në qytetarët shqiptar
fërkojnë barkun edhe knaqen kur arrestohen politikanë. Qoftë Jurgis Çyrbia, se e keni me rak ta përmendin çdo studio, qoftë Ilir Meta edhe kushdo tjetër, qoftë Edi Rama, po i erdhi radha dhe po qet ju aq zocat e kopsisni letrat edhe ta kallëzoni. Pra, mos jepni kredite kundërshtarit, duhet merreni me këtë çështje, sepse çështje penale nuk është çështje politike, pavarësisht tentativës tuaj. Dhe nuk duhet fshiheni absolutisht, mendoj unë, mbrapa kësaj fabulës krijuaj që burri nuk e dinte se gjithçka e bëri gruaja dhe pse sfusin gruan në burg. Po ta fusin gruan në burg nesër edhe ta lirojnë burrin, si do thoni ju pastaj? Kush është, si do thoni, që është prap politike? Po të fusin gruan si autore të këtyre veprave. Në një farë mënyre, duke bërë këtë lloj argumenti, duke hedhur këtë lloj argumenti, zoti Meta i jep të drejtë SPAK-ut? Në akuzat që kanë ngritur? Tani, shiko. Sepse thot, okay, kjo që ndron, por nuk e kanë bërë unë, e ka bërë ish bashkëshorta ime. Jo, ta shpjegova, më duket se e shpjegova qartë këtë dhe Meta ka shpjeguar gjatë. Pra, e gjithë procesi është i montuar. Çdo aty ka thashë theme, njerëzit të cilët kanë. Po, por është i montuar, pse duhet t'japi detajet e tilla? Kanë patur ose janë dënuar, siç është Kastrioti Ismaila. Është marrë 4 vite në pyetje, është ofruar çdo lloj mundësie për të bërë bashkëpunëtor dhe për të dhënë ai disa dëshmi të rreme dhe nuk je kanë marrë dot. Pra, por kanë marrë dëshmi të njerëzve të cilët janë bashkëpunëtor të kësaj strukture. Kush janë agjentët e infiltruar brenda Partisë së Lirisë? Po, ja, vetëm t'jap dy përgjigje gazetarit se unë kam respekt për punën e tij, pavarur, por kur del jashtë kësaj kornize, dua t'ja jap dy përgjigje të vogla, që të gazetarët janë ne ku jetojmë tash, ne dimë që Sali Berisha ndaj Ilir Metës ka bërë akuzat pakllatarshme se të SPAK-ut. Do më thonë, akuzat e Sali Berishës, si Kirmeta duhet shkote në litare, kupton të jo? Shiko, e gjuar Salion të i që i thoshte, që i thoshte e marrë të trafik që nësh njërzore dhe ka ke trafikuar fmit mitur, me ska, do i keni të gjuar. Po të shion, pra da ju thash, koalicioni vetë vete nuk është i natyrshëm. Jo, me gjopat të jam dy përgjitë, unë mos bjen për sëritje se është koa është dhe qmuar. Mos bjen për sëritje. Tani, përsa i përket presidentit Meta, dhe në tërsi opozitës dhe Berisha e gjithë me radhë nuk kanë akuzuar kur drejtsinë dhe ky është problemi i madh i gjithë analistëve dhe gjithë atyre që dalin e flasin. Kur ne nuk kemi thënë që nuk jemi dakord me ligjet, nuk jemi dakord me drejtsinë dhe nuk jemi dakord me zhvillimin demokratik të vendit, që është të ushqesh publikun mbrapshmore, se nuk është gjë e mirë kjo. Ne kemi folur për individ siç është Dumani apo pjesa e këtyre të cilët janë individ të kësaj të kësaj shërbimi politik. Pra, janë njerëz të cilët sigurimi Dumani është kriminal. Ajo Irena Gjoka është falsifikatore që ka kapë pëqia ku t'i gjënë se qfarë. Tani juve kush ju bjen proces gjysor, juve do me thënë Ilir Metës dhe Sali Berishës, se Ilir Meta ta shi ka filluar procesi, kush ju bjen për hise, është zesa e këti vëndi. Ka njërës ka spagu. Po, do bërë një analizë shumë thjesht. Ka 8 vite që spagu është krijuar, funksionon me këto njërës, me këto shërbetor të regjimit. Tani, ne në 2013-ën kishim një nivel drejtësie në vend të rënditur në numrin 54 nga institucionet që masin drejtësinë. Me ndërtimin e SPAK-ut dhe me luftën e SPAK-ut ndaj opozitës kemi arritur në 94. Pra kemi bër regres të jashtëzakonshëm. Marrim ekonominë, marrim shpopullimin, marrim korrupsionin. Shqipëria me ndërtimin e SPAK-ut dhe me funksionimin e SPAK-ut dhe me kalimin e gjithë pushteteve me ndihmë të SPAK-ut në dorën e një njeriu të vetëm Edi Rama, Shqipëria është sot vendi më i korruptuar në Europë dhe renditet ndër 3 vendet më të korruptuara në botë. Më lër ta shpjegoj se e kam për publikun më shumë se unë jam i qartë që ti e di. Edhe jam i bindur që e di. Dhe vjet tjetër jashtë. Si, urdhërom ose po ma preve logikën se jemi edhe me Skype të dy. Po tani lutem, jemi kështu, jemi ashtu. Këto janë deklarata politike. Ju, domethënë, po nuk jam jo. Aktu ke gabim. Tu qëndro, jo, qëndro korrekt nëse do të qëndrosh korrekt mendimin tënd. Kto janë deklarata se vetëm institucionet që masin drejtësinë para një jave kanë dalë dhe kanë thënë që Shqipëria renditet vendi më i korruptuar në Europë. Po hapi le të isha thënë të shihu. Unë si jam me portalin e vetëm me ti të rrugë. Institucioni që ma të dhe drejtsin vënd është ambasada amerikane dhe ambasada dhe delegacioni bashkimit Europian. Jo, e pa i ke gabim, po pëse vetëm ambasada të rrugë, po pëse që ka thënë departamenti i shtetit, që ka thënë departamenti i shtetit për Qiprin? Ja, di që fa parlamrimi ka bërë.
Kujdes ku shkoni në Shqipëri sepse në shumë ndërjet e ato ke mund të bëni me lëmundin e referendumit. Unë kam asgjë, unë kam asgjë për fshehur dhe kam respekt maksimal për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam njeriu ndoshta që pas Shqipërisë e dua më shumë Amerikën sepse kishim kam krijuar bindet. Kur s'kam qenë në Amerikë, kur s'kam në gjë, po është perceptimi im dhe mendoj kështu. Nuk edhe kjo nuk më komplekson fare. Por çfarë thon Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Çfarë thot Departamenti Amerikan i Shtetit? Jo me Gonigali zotrim, mos i ngatrojmë gjërat, se janë dy gjëra krejt ndryshme. Po tani jam me Gonigalin thotë që Rama është njeriu më i mirë se se ka shërbyer, i ka dhënë para, e ka marrë gjatë. Por Departamenti i Shtetit, që është institucioni zyrtar, thotë që Shqipëria ja më lërë, se unë dëgjova shumë gjëra dhe nuk dëgjova, kisha shumë dëshirë ta prisja fjalën, por në respekt të komunikimit nuk e ndërpreva. Tani, Departamenti Amerikan i Shtetit thot që kujdes qytetar amerikan kur vizitoni Shqipërinë. Policia nuk ka kontroll në qytetet më të mëdha të vendit. Kujdes sepse Shqipëria është e mbushur me drogë. Çfarë thot institucionet ligjbatuese në Itali? Nicola Gratteri, njeriu që njeh mafian, thot që Shqipëria është e mbushur 1/3 me drogë. Institucionet që duhet luftojnë krimin janë të korruptuara në Shqipëri deri në nivelet më të larta. Gjermania në korrik mos gaboj, drejtues të lartë struktura ligjbatuese në Gjermani thonë që në Gjermani janë rritur kriminaliteti dhe shqiptarët, bandat shqiptare janë shtuar në masë më të madhe. Nga 54 persona që kishtin identifikuar, ka vajtur rreth 300 persona që kryen aktivitet kriminal të sofistikuar me pajisjet më moderne që ka në përdorim krimi, e krahasuar kjo dhe me bandat gjermane. Po të kalojmë pak tek thelbi, të kalojmë pak tek metat, lutem, sepse duhet të diskutoj pikërisht deklaratat e zotit Meta nga ambientet e izolimit, po. Un po tregoj në këtë mënyrë, po tregoj për çfarë akuzohet Meta, sepse këto janë akuzat ndaj Metës. Nuk janë akuzat ato që shikonin letër. Akuzat ndaj Metës janë sepse Meta po ka nxjerr 25 zyrtar deri tani me fakte dhe me prova të lidhur me krimin, me bandën dhe me korrupsionin. Dhe Partia Socialiste, nëse Meta dhe Berisha do ishin të lirë dhe do vazhdonin të kontribuonin në këtë drejtim, të nxjerrin prova dhe fakte, në Partinë Socialiste nuk do kishte më njerëz që të futeshin në zgjedhje, pasi janë të gjithë të korruptuar. Pra ky është problemi më i madh. Kush e demaskoi me Ramën që kishte lidhje me Vučićin për Ballkanin e Hapur dhe për ndarjen e territorit të Kosovës në favor të Serbisë? Kush e demaskoi Ramën me përfitimin e detit? Kush i ka bërë denoncimin e një senatori që sot është edhe ajo që ka dalë ndritë, ajo që kanë thosur qytetarët, është vetëm fal zotit Meta që më këmbulje qof kur ishte president. Por dhe më mrapa kanë nxjerr prova dhe fakte të shumta. Kemi PPP që zoti Meta i ka bërë publike, ka bërë krahasime dhe kanë nxjerr fakte dhe prova se si jemi PPP. Jemi përballë këtij fakti dhe doja të diskutonim pak pikërisht në lidhje me fatin e Partisë së Lirisë, sepse ne dëgjuam dje një deklaratë, le të themi, të paqartë nga ana e zotit Berisha në lidhje me zgjedhjet e 2025-s. Më herët ishte diskutuar për një aleancë shumë të fortë me Partinë e Lirisë, më pas dje retorika ishte e ndryshme dhe e paqartë përsëris. Po shkon drejt shkriljes Partia e Lirisë, do të ketë si do të, duke qenë se lideri i saj është në ambientet e izolimit tashmë dhe pavarësisht se ka premtuar që unë do ta drejtoj partinë nga burgu, ju e dini shumë mirë që fryma e tij do të mungojë dhe do të jetë shumë e vështirë, do të ketë një firë të jashtëzakonshme në zgjedhjet e 2025-s. Jo nuk mungon fryma, jo nuk mungon fryma. Por ai është një lider i jashtëzakonshëm edhe nuk e them këtë për të konkuruar ato patronazhistë. Do doja ta nisim pak me komentet e zotit Berisha dhe më pas tek zoti Meta. E nisim të komentet Berisha. Pra nuk e konsideroj të sigurt aleancën. E keni lexuar nga goja e Edi Ramës në këtë lloj forme se nuk është e vërtetë kjo. Jo, un kam edhe sy. Edhe vesh ta dëgjoj vet, kështu që Berisha është shprehqar që koalicioni është Partia e Lirisë, është partia e dytë opozitare në vend dhe partia e tretë në Shqipëri për sa i përket elektoratit që ka dhe mbështetjes që ka. Po. Koalicioni është një parti e cila është në koalicion dhe është në të gjithë drejtimet në kauzat opozitare. Për teknikat që do përdoren për të se si do të jetë koalicioni është gjë tjetër që është në procesin sipër. Po dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike për ta sqaruar më tej dhe për të ulur dhe për të shuar çdo zë që del nga Rama dhe nga Veliaj,
e sqaroi në një emision televiziv mbrëm jashtëzakonisht qartë. Asnjë pikë dhe asnjë presje nuk lëviz nga marrëveshja mes Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë. Atëherë, ja japim pak arditit fjalën sepse jemi në minutazhin e fundit. Po. Po, zoti Meta është marrëveshje pra sepse kush i më problemi juaj. Dhe njeriu i cili ka fuzuar jo vetëm ta mbaroj që kam po. Po, po, po. Jo vetëm që kanë ngritur dhe kemi parë reagimet jashtëzakonshme nga ato të cilët janë sot në Partinë e Lirisë. Por unë vetë, zoti Blushi, të gjithë strukturat drejtuese të Partisë së Lirisë kanë marrë mesazhe dhe mbështetje të jashtëzakonshme dhe ato qytetar apo ish zyrtarë të Partisë së Lirisë që kanë qenë ose LSI-së që në 2004 ka një sensibilizim të jashtëzakonshëm pasi regjimi i Tom Tomakutëve që ka kapur sot Shqipërinë, që ta dini ju se pse e thoshte edhe Meta, regjimi Tom Tomakutëve është një regjim i Haitit në 1961-shin, i cili kapi drejtësinë, kapi policinë, kapi gjyqësorin, kapi institucionet të pavarur, kapi biznesin dhe eliminoi të gjithë opozitën duke krijuar një grup mafioz të veshur me maska të zeza dhe me çorape në kop dhe gjurmonte të gjithë liderët e opozitës deri tek elementët më të fundit që ishin simpatizantë të forcave politike opozitare. Dhe zoti Meta e ka thonë me kohë këtë gjë dhe ju e pasi si u rëmbyë zoti Meta nga policët e Tom Tomakutit. Atëherë, Ardit. Po praktikisht kjo është pjesa më e paqartë këtu, domethënë që koalicioni edhe marrëveshja që kanë me Sali Berishën, sepse këto flasin për një marrëveshje dhe për një koalicion parazgjedhor me njëri tjetrin, edhe nuk janë fare transparent. Domethënë partia e dytë që siç thot Berisha, edhe siç thot Partia e Lirisë, partia e dytë opozitare në vend, për shembull, shkon edhe futet në listat e Sali Berishës. Kjo është ajo që dimë ne për një marrëveshje parazgjedhore publikisht. Pra, një parti e dytë opozitare që nuk prodhon dot mandatet e saj. E dyta. Po se ku futëm 2021-shin me vetëm ju thoshit se u futët vetëm. Tani futemi me e shikon pranaj ndahen liderat nga ato që janë mendimtar nga Rama. Duhet ta mbyllim. Atëherë do të vazhdoj Partia e Lirisë edhe një pyetje të fundit. Do të vazhdoj Partia e Lirisë me gjuhën sulmuese ndaj Altin Dumanit. Po çfarë do bëjnë? Çiko, ne nuk kemi gjuhë sulmuese ndaj drejtësisë që duhet ta fiksojmë. Ishte e qartë edhe në reagimin e dieshëm të zotit Meta. Por gjuhë sulmuese ndaj çdo Tom Tomakuti, ndaj çdo Tom Tomakuti që mundohet të ngrejë struktura rrëmbyese, kërcënuese, eliminuese për element të opozitës, jo gjuhë, po ne do kemi një platformë të qartë se si do përballemi me regjimin. Që? Dhe sot kur thoni sepse opozita fjalën ka. Opozita fjalën ka. Ju thoni jo gjuhë, po çfarë? Po pse çfarë do ketë opozita? Po institucionet i kanë Rama. Prandaj pra se ju thatë, ne do të përdorim jo gjuhë të ashpër, por çfarë? Sepse opozita sot në dorë fjalën ka. Ne me qytetarët pikërisht. Pastaj mos gojeni me rak ju, se unë për vete jam në takim çdo ditë me qytetarët dhe me simpatizantë Partisë së Lirisë, nga Zallbastari, nga Zallherri, nga Batoria, nga Paskuqani, nga Tirana, nga Kombinati, nga gjitha qytetet, paktën me këtë që mbuloi unë, dhe ka një frymë të jashtëzakonshme pasi të gjithë kuptuan që nuk kemi të bëjmë akuza juridike dhe akuza ligjore ndaj opozitës, por me rëmbimin që ju bë presidentit. Në atë lloj forme u treguan qartë se kush është qëllimi, që ministri shkon 6 ditësin dhe zapton hotelin për xhiruar filmin për të kënaqur orekset e Edi Ramës, u kuptua qartë se kush është qëllimi i arrestimit Metës apo i rëmbimit Metës. Pra qytetarët e kuptojnë shumë mirë se çfarë ka ndodhur. Nëse kishin një paqartësi më përpara, tashmë janë të qartë se çfarë po ndodh. Po vjen është rëmbyer në lista më parë në këtë lloj forme, ëh? 80 vjeçarja. Tani po rëmbehen gjithë qytetarët dhe gjithë kundërshtarët e regjimit. Dhe me që jemi tek rëmbimi dhe tek siguria e zotit Meta, një pyetje të fundit fare, duke qenë se ju jeni dhe ekspert i çështjeve të sigurisë, keni qenë edhe drejtor burgjesh dhe e dini shumë mirë se çfarë ndodh në institucionet e vuajtjes së dënimit, institucionet e izolimit në këtë rast, duke qenë se zoti Meta është në paraburgim. Do doja të dija në lidhje me deklaratat që keni bërë, keni thënë që zoti Meta është lënë në një vend me antar tepër të fuqishëm të botës së krimit dhe të rrezikshëm. Nga ana tjetër, i rrezikohet jeta zotit Meta? Shiko, se keni bërë këtë deklaratë, sepse e kam dëgjuar më shumë se një herë nga disa eksponentë të Partisë së Lirisë. Pse e trumbetoni kaq fort këtë fakt? Sepse ne nuk kemi më besim nga institucionet e regjimit.
Dhe ky regjim ka treguar që do përdorej të gjitha elementët ligjor dhe jo ligjor për të kapur çdo gjë që ka të bëjë me që rrezikon pushtetin Ramës. Ja, u bëra pyetje në mënyrë shumë të drejtë për drejtë, rrezikohet jeta e Zotit Meta? Përderisa i bëni këto? Po pra, po shikoj se duhet lidhim faktet, kupton se ne nuk po flasim. Jemi shumë shkurt minutat e fundit. Po pra, ne do të lidhim faktet. E dini ju që ato që kanë arrestuar Metën para ditë punojnë me institucionet ligjzbatuese dhe mbas ditë shoqërojnë krimin organizuar. Ku i ke provat ti për këtë? U godit Meta pas kohë për të eliminuar fizikisht gjatë arrestimit tekni. Parë u pa. Pse duhen kapuça të zi për të arrestuar një Meta? Nga pse kanë frikë këto njerëz? Ora, ai zoti Meta mund të arrestohesh nga persona. Pyeti ku i ke provat po tarditi? Ne mund të themi 10 ditë mbrapa nëse si mund të arrestohet zoti Meta. Iku u bajo. Zyrtari juaj që ka qenë pak me Lirmetën thotë që personat me kapuçë ishin antar bandave. Jo, duhet të kuptoni policisë që antar bandave Durrësit më. Si thoni ju i rrezikoi jeta i Lirmetës nga kriminalët që ka arrestuar Dirama? Ke gjuar ti për regjimin e çfarë ka arrestuar Dirama me kemi Lirmetën, duhet të jemi me Diramën. Me thuaj diçka. Ke gjuar ti për regjimin e Tom Tomakutëve? Të durova se më shigjetove disa herë edhe si fshatar, edhe si patronazhist, edhe si nga selia e Partisë Socialiste e tjere tjere, të lutem, për hir të publikut, duhet i jepet fund kësaj retorikës, braktisni studiot, nëse është ashtu si shtoni ju, që në Zatë Bastarën pas ku qanë në Kamëz, në Babru, për bëhet nami, filmojni ato takime, nxirrini atje në Facebook, dhe mos u merrni me deklarata politike dhe mos na bëni për budallëk kur na thoni Ilir Meta kur s'ka sulmuar drejtsinë, ne s'kemi gjë me drejtsinë, ne po, jemi i skatëmuar drejtësinë. Po jo shërbëtor të regjimit, më se ju i ngatroni gjërat dhe i ngatroni me dashje, jo se nuk i dini. Duhet ta mbyllim, jemi në limitet e kohës. Jemi në limite, kam impresion të jashtëzakonshëm duke qenë se presin të ftuarit e tjerë. Faleminderit zoti Rada, faleminderit zoti Basha. Ju pres me shumë kënaqësi në një moment tjetër në Breaking. Kalojmë një hapësirë fare të shkurtër publicitare, do të jemi vetëm pas pak me zotin Marin Suli dhe zotin Aleksander Çipa. Jemi rikthyer në Breaking, do të diskutojmë në këto momente rreth takimit të sotëm të kryeministrit Rama me eurodeputetin Fredi Beleri. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte zotin Aleksander Çipa, kryetar i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, gjithashtu edhe zotin Marin Suli, sekretar i Omonias. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje. Zoti Çipa, do doja ta nisja me ju një koment. Pas kaq muajsh tensione, konfliktesh, akuzash, kundër akuzash, një marrëdhënie tejet të tensionuar ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, ku arsyeja kryesore ishte pikërisht arrestimi i Fredi Belerit, sot Fredi Beleri takohet me Ramën në cilësinë e eurodeputetit. Si e shihni ju gjithë këtë zhvillim? Mendoj që jemi para rasteve të kokforcisë dialektikës. Gjërat nuk mbeten statike, por ndryshojnë. Sot ka ndryshuar qasjet dhe natyrisht edhe realiteti. Pozicioni i zotit Beleri në raport me Ramën nuk është më pozicioni i një personazhi në lidhje me skenën e brendshme politike të Shqipërisë, por është një personazh përfaqësues në një mandat të fituar në një vend tjetër fqinj dhe që përfaqëson këtë vend në një aul parlamentare të Bashkimit Evropian. Në këtë këndvështrim mendoj që qasja e marrëdhënies së krijuar brenda realitetit politik shqiptar është tej kaluar, asnjëri prej dy protagonistëve nuk ka një interes për të rikthyer tek ajo dhe për të mbajtur në një inversion raporte dhe sidomos komunikimin e tyre. Statusi i ndryshuar i njërit, i zotit Beleri, në rastin konkret, nuk është se mbart ndonjë cilësi prej protagonisti individual. Ai vjen si pjesë e delegacionit që përfaqëson Komisionin e Stabilizimit e Asociimit në Shqipëri prej Bashkimit Evropian, dhe në një lloj pipamje ata kanë pasur një komunikim dhe një takim kortezial, formal, i cili do të pasoj me takime të tjera të parashikuara. Takimi ka qenë pa praninë e medias, ndërkohë që tani raportohet dhe po e lexoj të titruar në ekranin e Top News se është ndeshur me një incident zoti Beleri gjatë momentit që po hynte në kryesinë e kuvendit, një qytetar e ka etiketuar si vrasës. Zoti Suli.
Ç'ti themi qytetarit, ai e mendon ashtu, si qyro zot që jemi në demokraci, nuk ka asnjë akuzë si vrasës apo asnjë gjë përveç se dialektikës së pajishme të një kryeministri të një vendi që aspiron ty në Europë, ai është nxitës si të gjitha këtyre. Unë nuk e di sepse jam në, nuk e lexoj dot me titra, ju ma thoni. Nuk besoj që është në një gjë kaq rëndësishme. Fitet për një incident, nuk, po. Po, pra sigurisht nuk duhet të ndodhi, por nuk kemi që ati bëjmë absolutisht njerëzve, të gjithë janë të lirë të shprejnë opinionin e tyre. Zoti Beleri, ashtu si që tha dhe Zoti Qipa, vjen në kuadrin e një grupi të eurodeputetve të Parlamentit Europian. Sigurisht në fakt është e sikletshme për Zotin Rama që të takoj... Zoti Rama është gjelati dhe Zoti Beleri është viktima në këtë rast, është e vështirë se Zoti Beleri i gris maskën e këti liderit global që zgjidh hallet e botës se këto tonat kanë mbaruar, e kësaj demokracisë kaq europiane, që këta europianët nuk po na shikojnë edhe të na fusin në bashkimin europian. Do me thënë, diktatori vogël, kryeministri Rama, takon viktimën e ti, po këtë erë sigurisht, ashtu si tha Zoti Qipa, në një version tjetër, dhe kjo të regon që në vëndet e botës demokracia funksionon dhe karma të kthehet mbrapsht në këto raste. Dhe ky është rasti tipik që karma të kthehet mbrapsht. Ti rëmben një kandidat i vjedh vullneti një populli të tërë si që është populli i Marës dhe pas ca muaj që i detyruar ati ku ke në thojza ndjes për fjallu ku ke bështytur të shkosh të lëpish. Zoti Qipa, një tjetër këndvështrim ky Zotit Suli. Ndaj një qëndrim edhe interpretim të ndryshëm. Fakti, së pari një rasti i europarlamentarit në fjalë, është një rast unik në praktikën ndërkombëtare dhe sidomos në praktikën e vendeve të ekstrakomunitare, si që Shqipëria dhe vendeve komunitare. Sepse ky zotëri ka kandiduar dhe ka një histori politike në një bashki periferike të vendit, dhe nga ana tjetër ka marrë një mandat e prej europarlamentari për llogaritë e një partie në një vend fqinj. Ky është një rast i papërsëritshëm. Nuk më njoh në praktikën politike dhe sidomos në kazuset politike të realitetit ekstra komunitar, një rast të tillë të dytë. Është rast unik. Dhe ndoshta në aulat e studimeve politologjike, kjo gjë do të sillet shpesh në vëmendje. Kështu që në këtë këndvështrim, kemi të bëjmë me një studim të posaçëm që meriton ky kazus. Është një rast që në shkencat e komunikimit dhe shkencat politike quhet vërtet një kazus. Por në rastin konkret, interpretimet politika padyshim që janë të ndryshme, në varësi edhe të pozicionimit, por edhe në rastin e interpretimeve. Ajo që është sot një gjë e tej kaluar dhe kjo duket, është momenti që Zoti Beleri është një europarlamentar që përfaqëson Parlamentin Europian për llogari të demokracisë së re në Greqi, vjen në Shqipëri në cilësinë e europarlamentarit dhe natyrisht që duke qenë edhe shtetas shqiptar merr një ngasje për interesime specifike dhe interesime specifike këtu kanë parasysh të drejtat e njeriut kryesisht për pakicat etnike në Shqipëri dhe kjo është një gjë që është artikuluar dhe zyrtarisht prej tij. Dhe këtu doja të ndalesha faktikisht, këtu doja të ndalesha sepse Zoti Beleri ka përmendur edhe Bashkimin Evropian duke theksuar se nëse nuk respektohen të drejtat e minoritarëve, Shqipëria nuk hyn në Bashkimin Evropian. Dhe ky është njërë... është një deklaratë e ashpër, le të themi. Jo, nuk është e ashpër, është një deklaratë stoike e tij. Por kjo nuk e ndryshon qasjen, se ky është një interpretim individual. E them ashpër, duke qenë se po ta shtjellosh pak intervistën, do të tjera ka thënë Zoti Rama është sovran në vendimet e vendit të tij, por ka një vend tjetër më të fuqishëm se sa vendi i tij që është Greqia. Pra është një lloj kashilloku i gjithë ky? Pra jo, ju vërtet më izoluat, por unë kam triumfuar në një vend më të fuqishëm siç është Greqia, duke marrë më shumë se 200.000 vota dhe duke u zgjedhur eurodeputet. Në marrëdhënien e Zotit Beleri me është kjo një sfidë pra? Konflikti interesi. Konflikti interesit është që ai përfaqëson një mandat të fituar në Greqi dhe që interesohet për interesat të Greqisë në territorin e Shqipërisë, në shtetin shqiptar. Por nga ana tjetër ka dhe një cilësi dyfish, se ai shtetas i Shqipërisë që në të njëjtën kohë pretendon se përfaqëson ekzistencën e një minoriteti i cili nuk ka një histori
në pikpamjen formale të fjalës të njohur nga shteti shqiptar. Dhe në këtë këndvështrim mendoj që protagonizmi i tij është thjesht jo i pasqyrueshëm ose jo i efektueshëm për raportin e pritshëm të Komisionit të Stabilizimit Asociimit, por një rol të cilin ai e ka zgjedhur si të tillë dhe që de facto po e kryen si të tillë edhe në cilësinë e europarlamentarit për mandatin që ka fituar në Greqi në fqinje. Ne po shohim edhe pamjet që sapo kanë ardhur në redaksinë e Top News, momenti kur eurodeputeti Fredi Beleri ka mbërritur në kryesinë e kuvendit. Këtu ka ndodhur edhe incidenti me një qytetar i cili e ka sulmuar, le të themi, me fjalën vrasës, siç e përmendëm edhe pak më parë. Marin. Po, më dëgjon? Po, kjo retorik e përdorur nga Beleri është një lloj kashillëku, një lloj sfide që i bëhet Ramës, duke thënë që Greqia është një shtet edhe më i fuqishëm se sa Shqipëria. Po, se dhe përsërisim më shpalli kandidaturë duke më treguar edhe besimin që ka ndaj meje, ndërkohë tregon në një farë mënyre që Rama nuk e ka vlerësuar. Absolutisht, po zoti Beleri nuk pret që Rama ta vlerësoj, zoti Beleri ka vlerësuar populli i Marës edhe populli grek, me thënë vërtetën. Po zoti Beleri, siç e tha dhe zoti Çipa, e ka kal betejë të drejtat e njerëzit dhe sidomos të drejtat e minoritetit dhe sigurisht që bile unë çuditem si ju bën çudi juve që në një vend ku diskutohen dhe ka vend për të diskutuar për të drejtat e njerëzit apo pjesët të cilave janë dhe të drejtat e minoritetit, mund të ketë zhvillim normal të jetës demokratike dhe të shtetit ligjor. Sigurisht që është një hap shumë i rëndësishëm të drejtat e njeriut dhe të drejtat e minoritetit. Sigurisht që janë cënuar para kamerë. Zoti Beleri është i pari i politikan që ka filluar sagën e rëmbimeve publikisht për ta diskredituar. Më pas e vazhduan njerëzit e tjerë nga zoti Rama. Zoti Beleri hapi rrugën, e rëmbyen natën, e rëmbyen me kapuç në kokë. Kështu që ju mos prisni që zoti Beleri të thotë të ketë kompleksin e Stokholmit, falemderi zoti Rama që më rëmbeve, po kishe dorën e lehtë. Zoti Beleri është dëshmia e gjallë e një kryeministri autokrat në mes të Europës që tenton të gënjejë një Europë dhe një botë të tërë që më të mirë se ky s'ka dhe ky është demokrat, dhe sigurisht zoti Beleri është prova e gjallë që thotë më futi në burg, më arrestoj, më montoj një çështje me ca policë maskarenj dhe me ca të tjerë, se unë dhe populli i Marrës e mendonim ndryshe. Populli i Marrës vazhdon ta mendojë ndryshe nga zoti Rama, do ta mendojë ndryshe për sa kohë popullit i Marrës do t'i cënohet prona, do t'i cënohet familja, do t'i cënohet digniteti. Kështu që u detyruan të importonin 1000 veta miq edhe shok edhe vëllezër dhe kunetër të zotit Tavo që të vidhin vjedhjet e 4 gushtit. Nuk mund të ketë vend normal pas zgjedhjeve të lira dhe sigurisht që dialektika e zotit Beleri do të jetë edhe më e ashpër për sa kohë të vive ditën në diell prona, për sa kohë të ketë Olça Gjaçka, për sa kohë të ketë humorist që bëhen investitor strategjik, për sa kohë ti ke komshi, unë kam komshi zotin Çipa, dhe në mes të dyve na vjen një Ibrahim dhe na del me 25.000 metra katror tok në mes të Imarës. Se unë me nipin e zotit Çipa, me ledin apo me jam rritur dhe nuk mund të them që si kam pasur asa ta mua. Po na erdhi në një Ibrahim, apo në një Hysen, nuk ka ku tjetë aty se ne aty kemi qënë. Sigurisht, ne do vemi në plajë dhe unë dhe zotit Çipa, jemi nga mali nuk është turp, për kundër vullnetit të zotit Zonjës Gjaçka, të zotit Gaci, të zotit Rama, dhe zotit Beleri do vazhdoj t'i zërë në gojë këto gjëra për sa kohë shteti ligjor e drejta dhe prona do t'i kthehet pronarve të Imarës. Në atë moment do arri stabiliteti dhe qetësin edhe në marrëdhëniet midis dy minoritetit grek ose njerëzve shtetasve grek që banojnë në Imar dhe pretendimit të tyre për një shtet të barabartë dhe të jemi të gjithë njësoj përpara ligjit, ne nuk po kërkojmë as i gjithë tjetër më tepër se kaq. Të mos të na cënohet prona, të mos të na cënohet identiteti dhe të jetojmë të lirë dhe në paqe, në harmoni me njëri tjetër siç kemi jetuar këto 1000 vite të fundit.
Zoti Qipa, kishte një moment tjetër gjatë intervistës e Zotit Beleri që më bëri përshtypje dhe doja ta diskutonim. Fredi Beleri ka vlerësuar se Edi Rama po e shtyn Shqiprin drejt Turqisë kundër vullnetit të qytetarëve shqiptarë. Duke e cituar, ka thënë ndër të tjera ndërhyrja e Turqisë në Shqipëri duket qartë çdo ditë, është e pashpjegueshme pse njerëzit nuk besojnë se duan një marrëdhënie me Erdoganin. Shqipëria kërkon të hyjë në BE, tashmë gjysma e qytetarëve shqiptarë jetojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Është politik, po ndjek linjën politike greke, është një mendim personal i Zotit Beleri, është i orientuar për t'i bërë këto deklarata. Si mendoni? Tani nuk kam arsye. Dhe pse duhet të ndërhyjë në këtë lloj raporti të Shqipërisë me Turqinë? Nuk kam arsye pse ta paragjykoj. Një gjë është e vërtetë. Unë flet si europarlamentar grek dhe shpreh qëndrimin zyrtar të palës greke për relacionet fqinjore dhe diplomacinë ndërshtetërore që ndjek Shqipëria, e cila padyshim që ka qasje të përndryshme nga ajo e pretenduara nga europarlamentari grek. Në ditët e sotme Shqipëria është një shtet me sovranitet të plot të vendimarrjeve gjeopolitike dhe të qëndrimeve politike dhe diplomatike në raport me rajonin dhe sidomos me fuqitë rajonale. Por në rastin e diskutimit dhe sidomos të deklaratës sa ishtë në të drejtën e vetë të flasë edhe për këtë situatë. Është një në një atë që unë e thash që është një rast sui generis sepse ai ka edhe statusin e shtetasit shqiptar, por ka edhe statusin e shtetasit dhe të mandatuarit të vendit fqinj. Sidoqoftë, këto qëndrime nuk është se ndryshojnë qasjen për raportin e pritshëm apo për vlerësimin zyrtar që Komisioni Parlamentar i Bashkimit Evropian ka për procesin e stabilizim asocimit. Dhe në këtë pikë ne duhet jemi çik më korrekt, nuk është se ndryshon përmbajtjen e raportit të pritshëm çdo deklaratë individuale që bën pjesëtari i delegacionit në fjalë. Zoti Suli, pse duhet përmendur kjo marrëdhënie e Shqipërisë dhe Turqisë nga Zoti Beleri? Po, unë kam përshtypjen pak a shumë dhe të njëtin në mendim me Zotin Qipa, sigurisht që është një opinioni një politikani që në këtë rast i ka të dyja brenda personit të Fredi Belelit konkuron dhe politikani grek dhe politikani viktim shqiptar. Kështu që sigurisht ai ka një opinion, sigurisht që Zotit Beleri dhe kam përshtypjen me sa di unë që ri gjithë ditën mes njerëzve, shumë njerëzve nuk i pëlqeu ai show patetik i sultanit të madh me sultanucin e vogël në mes të Tiranës. Ka opinionin e tij, nuk ka pse mos të përmendet një gjë kur nuk shkon në vizionin e tij dhe në vizionin. Zoti Beleri është njëri që përfaqëson vullnetin e shumicës së Imarës dhe 250.000 vullnetin e 250.000 shtetasve greke. Për ta bërë pak më të qartë, ka një lloj fobie nga ana e Greqisë rreth marrëdhënies ose rreth raportit shqiptaro-turk? Dhe reflektohet kjo edhe në deklaratat e Zotit Beleri? Pra, është pikërisht kjo? Donacionit e ka jo batuta e doktor Berisha, si thot gjelozia lidh nga dashuria, po kam përshtypjen që në këtë rast nuk është gjelozi, nuk besoj që ne duhet të kemi në një afinitet me Turqinë, është një vënd që nga ka shtypur për 500 vjetë Shqiprin dhe për 400 Greqin. Duhet të kishim i loj mardhënje korekte, sigurisht që servilizmi është një gjë e shëmtuar, po ja që ndodhë në mes të Europës, nuk kemi që ati bëjmë. Ky kryeministër në ranë në pjesë edhe këto 6 muaj, do të durojmë dhe do përpiqemi me çdo mënyrë ligjore dhe demokratike ta shporim me vot një herë mirë këtë të keqe, që për fat të keqë qeverisë për 12 vjetë Shqipërinë. Zoti Qipa, do doja edhe një koment të fundit duke qënë se Zoti Rama më datë 3 do tjetë në Selanik, një takim me shqiptarët i cili vjen pas takimit të majt të vitit 2024 në mes të Athinës, një takim që krijoi le të themi reagime të shumta dhe një lloj shqetësimi nga ana e Greqisë zyrtare, duke qenë se nuk u zhvillua asnjë takim zyrtar me palën greke. Ne e dim tashmë që kanë munguar edhe vizitat zyrtare të palës greke në Shqipëri dhe anasjelltas. Paktën kemi një, le të them, një lloj tensioni dhe një lloj akulli që është ngritur midis dy shteteve. Çfarë do të ndodhë pasi Rama të shkojë në Selanik më datë 3?
Nuk ka përndodhur asgjë se vizita e Ramës në Selanik është e lidhur drejt patjetër me votën e diasporës. Por gjithsesi, duke marrë parasysh edhe mediat greke se si e kanë komentuar si një lloj kashilloku që po bën Rama, po kërkon të bëjë show në tokën helene, ka guxuar një tjetër media greke të komentojë. Do me që se janë djegës i vëmendshëm i medias greke, pas përfundimit të procesit zgjedhor dhe certifikimit të këtij procesi edhe nga ankimimet që janë bërë në sistemin e gjyqësorit shqiptar për zgjedhjet e ripërsëritura në Himar, ka një përmirësim të relacioneve zyrtare midis Greqisë dhe Shqipërisë. Po thuaj se ka një kujdes të posaçëm edhe në nivele diplomatike për të mos mbajtur tensionin dhe ngrirjen e marrëdhënieve dhe në underground, pra në ato komunikimet informale që realizohen në nivellet e diplomacisë dhe të kancelerive bilaterale të dy shteteve, ka komunikime të cilat janë të tensionuara. Dhe kjo është një gjë pozitive. Nuk mendoj që media greke e konsideron një provokacion në ripërsëritjen e takimeve elektorale që zhvillon kryeministri, sepse në një lloj pipamje ne kemi ngritur edhe një, le të themi, normë të re të paritetit të shkëmbys midis mbani mend kur ka pasur zgjedhje në bashkitë e jugut vendit ku jeton pakica greke, ka pasur vizita të autoriteteve, ministrave aktual grek, përfshi dhe kryeministrin, nati dhe vizita informale, sikundër është dhe vizita me Ramës në Selanik, se nuk është se paraparë me një protokoll bilateral. Kështu që është një situatë, dhe këtë e theme përgjegjësi, një pjesë e mirë e medjave serioze të Greqisë e interpretojnë këtë si një gjë normale, si një shkëmbim që u referohet dy entiteteve bazike që lidhin dy vendet njerëzore, dhe kam fjalën për entitetin e migracionit dhe në diasporës. Kjo është një takim elektoral, ose para elektoral, po ta themi se në pikpamjen e kalendarike ne nuk është se kemi hapur, nuk është dekretuar fushata. Pas Selanikut, kryeministri do të vazhdoj me takimin e paralajmëruar në Londër, pra nuk është se ndryshon apo ndikon një lloj pikpamje. Kam parashikimin që takimi që pritet të ndodhë në Selanik do të jetë pak më ndryshëm nga takimi që ndodhi më herët në Athinë. Sa nuk do ketë atë kontekst, atë tension që pati takimi i Athinës dhe aq më tepër refuzimi përsa i përket konsiderimit të tij si një takim zyrtar i kryeministrit emigrantit shqiptar në Athinë. Qartë. Një kontekst tjetër dhe një situatë padyshim e ndryshuar. Dhe një opinion të fundit nga Marini, zoti Sulje. Ekskursion rilindas me temë në Selanik. Vajtën pam bukuritë e Athinës, tani do shikojmë të Selanikut, të tregoj drejtorve dhe administratës rilindas e Ajdute dhe Gjobagjie, si mund të bëhet një shtetë dhe si funksionon shteti që shpiku demokracin. Duhet të justifikojmë para spakut me që ka nisur këtë historin e shpenzimeve, me qa lekë është do vend të gjithë këta në Selanik, në hotelet që do flenë. Apni Booking ose Airbnb në zënë gjithë Selaniku për datën 2 dhe 3, që do të thot një luksit e pruar parat e gjvaturat të shqiptarve në ditën në djel, po venti argjojnë për 7 minuta kamer, si gjvajtën dhe për 7 minuta kamer, gjithë kryetarët e bashkive dhe gjithë drejtorët e përgjithshëm dhe gjithë ambasadorët në mes të Amerikës, nuk e di pse duhet të bëjnë kaq kilometra, kur Edi Ramën e kanë këtu, le që këta kanë arritur në një nivel që citatet e Edi Ramës i kanë vënë numra, nuk i dëgjojnë më, thonë 364 dhe qeshin të gjithë. Kështu që show bajat rilinda, sa zgjë më tepër se kaq. Zoti Suli, zoti Çipa, ju falenderoj shumë për prezencën tuaj dhe për gjithë opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi ju kisha në bisedë, do të kalojmë një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.